Mirë mbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews. Albania, 15 maj e gjeti Shqipërinë të ngjyrosur mavi, pavarësisht basteve publike në përstudio televizive dhe ekrane, se e kundërta do të ndodhte. Partia Socialiste ka shkruar historinë në këto zgjedhje dhe ka korrur një sukses të ngjashëm me zgjedhjet e 2019-ës, kur nuk kishte asnjë kandidat përballë. Nga ana tjetër, Partia Demokratike ka shënuar një rekord negativ, duke humbur thellë edhe bastionet e saj si Shkodra, Tropoja apo Kamza. Koalicioni Bashk Fitojmë u godit në këto zgjedhje me vot masive kundër, por në vend të një reflektimi në këto orë të para, Dyshja Berisha Meta po përpiqen të gjejë një alibi për humbjen. A u than ata qytetarëve të vërtetën gjatë fushatës? Ky rezultat ishte rrjedhoi e makinacioneve të pushtetit apo vot refuzuese për dyshen e koalicionit? Pse Rama ja doli të marrë të njëjtin rezultat që vizatoi para zgjedhjeve? Dhe më e rëndësishmja, çfarë ndodh tani me politikën shqiptare? A do mbaj kush përgjegjësi? Ne do të përpiqemi që në këtë emision maraton të mbrëmjes së sotme ti trajtojmë të gjitha këto. Pas sigurisht.